u kthyem në studio. E tani është koha të ndalemi tek intervista e fundit për ditën e sotme. Do flasim për programin promovimi trashëgimisë kulturore në komunën e Fushë-Kosovës. E për të folur për gjitha detajet sa i përket këtij programi, kemi të ftuar në studio Denisa Agjilare, e cila njëri është koordinatore në Institutin Akademia Infinet Kosova, e cilës po i themi mirëmëngjesi. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit që keni ardhur, si jeni me disponim, me shëndet? Mirë shumë. Ok, na vjen mirë. Po dalemi tek programi në fjalë, cilin vetëse e përmendëm, trashëgimia, promovimi trashëgimisë kulturore në fakt në komunën e Fushë-Kosovës, një program i cili ka për synim përfshirjen e të rinjve. Po, faleminderit fillimisht për ftesën, edhe dim shumë mirë që roli i mediave në promovimin e trashëgimisë kulturore është shumë i rëndësishëm. Në këtë rast do me thonë edhe promovimi i këtij programi, që ka për synim përfshirjen e të rinjve, si dhe grupeve të tjera në trashëgimin kulturore, në njoftimin me trashëgimin kulturore, po jo vetëm si njoftim për një trajnim, por më shumë ka edhe për qëllim njoftimin me objektet e trashëgimisë kulturore që më vonë mund të shfrytëzohen edhe si promovim për turizëm, po edhe ekonominë e vendit. Po, gjithë të rinjët kanë mundësi aplikimi për të ndjekur gjithë këtë lloj trajnimi edhe kursi. Është hapur aplikimi apo? Po, aplikimi është i hapur. Kanë mundësi pjesëmarrje të rinjt nga mosha 18 deri moshën 24, por të marrë parasysh që ka edhe shumë kërkesa prej moshave më të reja, prej 16 deri 18, edhe ata kanë mundësi të marrin pjesë, mirë po me lejen e prindërve. Normal të marrë parasysh që janë në moshën adoleshencës. Ky projekt do me thonë financohet nga ministria, nga komuna e Fushë-Kosovës, dhe këtë radhë drejt pjesëmarrje kanë vetëm pjesëmarrësit do me thonë të rinë nga mosha 18 deri 24 nga komuna e Fushë-Kosovës. Ka mundësi do me thonë dy gjinit të marrin pjesë, po ashtu edhe nuk ka dallime në komunitete, të marrë parasysh që në komunën e Fushë-Kosovës ka edhe komunitet tjera, po edhe roli i trashëgimisë kulturore është edhe promovimi i trashëgimisë kulturore, po edhe diversiteti kulturor. Po, do dalimi pak tek përmbajtja e trajnimit, cilat do t'jenë pikat që do preken do shtatë dhe temat për të rinjët. Përmbajtja e trajnimi, do me thonë, është ligjërat në binjorit bazike në bi trashëgimin kulturore, ku përfshin trashëgimin kulturore, promovimin kulturor, vedisimin për një urit bazike trashëgimis kulturore, si dhe specifikat e trashëgimis kulturore. Ky trajnim mbahet në bazë më gjatë, me thonë në bazë 3 mujore, ku gjithë aplikantët kanë mundësi që të ndjekin fillimisht ligjëratat, mirë po më pas është edhe vizitat në objektet e kultit. Objektet e kultit janë kryesisht në komunën e Fushë-Kosovës, ku edhe mbahet trajnime në objektet e Akademisë Institutit Infinet të Kosovës, po ashtu janë objektet Kalaja Harilaqit, nekropoli mesjetar në Grabës të Olët, si dhe lokaliteti në Litek në Nakarad. Të do me thonë janë vizita që kanë mumbajt, krahes pjesës teorike edhe pjesa studimore, ku pjesë marsit do kenë më shumë informacion, po edhe të shohin drejt për drejt për pjesën e këtyre objekteve të trashëgimisë kulturore. Ka lindë ndështa si projekt, si nevoj se të rinjët e Fushë-Kosovës nuk është se janë të informuar rreth trashëgimisë kulturore që i rrethën? Përgjithsi në media përfshihen disa dokumentar, po është një pjesë e vogël e trashëgimisë kulturore, po ka si efekt apo si rol vedisimin e persona, do me thonë, e rinis në aktivizimin kulturor, po edhe më vonë të përfshihet si trajnime, po edhe si kur pjesën e turizmit, si që përmenda, kur dalim vendet jashme, pëse më stregojme edhe ne për objekte tona të trashëgimis kulturore, ashtu si kur ne kur shkojmë në një vend tjetër i vizitojmë trashëgimin kulturore, objekte të kultit të vendeve të ndryshme. Këtë do me thonë është një përfshirje më gjithë përfshirëse, edhe pse në projekt kanë mundësi të përfshirë një numëri caktuar i pjesëmarrësve, po ne kemi hapur, do me thonë, ne kemi të hapur aplikimin,
të gjithë aplikantët mund të aplikojnë përmes plotësimit të Google Form në rrjetet sociale, është në faqen Instituti Akademia Infinite Kosova në Facebook, mirë po do të bëhen domthonë edhe në media, edhe në rrjetet tjera sociale, ku mund të aplikojnë, kanë të drejtë aplikime deri pas vitit 3, të marë pasur që trajnimi fillon me datën 7 janar, edhe fillimisht do të selektohen varsisht nga ka kritere tjera cilat jo, nuk ka kritere, po vetëm plotësimi numret. Deri në plotësimin e numret, se të drejtë kanë gjithë aplikantët. Sa pjesëmarrës gjithsej do të ketë? Prafërsisht 30. 30 pjesëmarrës. Prafërsisht 30 pjesëmarrës, të marë parasysh se projekti i parashën një numër të tillë, po vlen të ceket se ky projekt financohet nga komuna dhe është pa pagesë, domethënë pa participim. Ka edhe projekte tjera në kuadër të akademisë që janë me një participim, po participim i vogël, vetëm për shpenzimin e shpenzimet e mjeteve, dokumenteve që merren me rastin e ndjekjes së trajnimit dhe materialet të trajnimit. Po me qenë se aplikimi veç është hapë, ka interesim nga të rinjët? Po, ka pasur shumë interesim, madje edhe kam pyetur, ka nisur gjitha në rrjetet sociale të shkruajnë përmes mesazheve, po ashtu edhe përmes shoqërisë, se tani është domethënë një komunitet i tillë që një person që është i interesuar për një trajnim ose një aktivitet, gjithmonë njofton një shok, një shoqë apo një familjar, edhe tash po jetojmë në epokën e rrjeteve sociale, ne kemi marrë gjitha masat që ky trajnim të shkojë ashtu siç duhet, edhe të ketë një pjesëmarrje sa e përkuvizon numri, edhe pse është një numër shumë i vogël, po në projekte tjera besoj që do kemi mundësi që të kemi më shumë pjesëmarrës. Në rregull. Me qenë se jemi afër fundit të vitit, edhe na ndajmë vetëm edhe një ditë faktikisht, po besoj që ky ka me qenë projekti i fundit për këtë vit? Po, është projekti i parë i fillimit, se fillon me datën 7 janar. Po, e fillon, do me thonë, me 7 janar. Mirë po, ka qenë projekti i fundit për këtë vit, që është lansuar. Me qenë se projekti është lansuar para një javë, besoj, dhe ashtu, do me thonë, po, i bjen që është... Do e përshmëndani dhe do e fillon me këtë projekt. Ndërkohë, ju presin shumë punë gjatë vitit 2023 me projekte të reja? Po, ka shumë projekte të reja, që janë projekte të ndryshme në kuadër të Akademisë Infinite, si nga ana e trashëgimisë kulturore, po edhe fusha tjera, marë parasysh që Instituti Akademia Infinite ka një bazë të gjerë të trajnimeve, edukem në zhvillim në karierë, në trajnime të personalizuara për profesionet të ndryshme, diplomaci, menaxhim rrjete sociale, diplomaci, trashëgimi kulturore, edhe shumë të tjera. Puna pret një vit shumë i gjatë, po edhe me punë që kanë shumë rëndësi për zhvillimin e personave dhe njerëzve që dëshirojnë të përfshihen në jetën qytetare, po edhe të zhvillohen për mes edukimit të jo formal dhe trajnimeve që ne i bëjmë. Po, t'jena aktiv në format të ndryshme e në fushat të ndryshme, po ashtë. Ok, për shpon të shta, le t'a shfryzojmë t'a bëjmë një thirje, të marim pjesë dhe t'a aplikojnë? Po, ju bëjmë thirje, do me thonë, gjithë persona të moshave 18-24 në komunën e Fushë Kosovës, si të marim pjesë, është një mundësi shumë e mirë që të njiheni me objektet e kulturës, trashëgimisë kulturore, të vizitoni këto objekte, po edhe më vonë të na prezentoni në vende tjera për objekte trashëgimisë tonë kulturore, që janë të shumë ta në numër, po nështa përshka këtë mungesës trajnimeve të tila nuk kam pasur rast të din më shumë për këto, edhe të kenë edhe qasje ndështa në projektet e tila. Neve na vjen shumë mirë që kemi filluar, do me thonë, jemi të angazhuar në këtë fush, po edhe që kemi përkrojën e akterve, do me thonë, komunal, po ashtu edhe të ambasadav dhe të akterve tjerë të financimit, cilët në ndimojnë që të përfshim rinin sa më shumë në këto aktivitete. Denisa, faleminderit shumë që ishit sot me ne, po ju dëshirojmë punë të mbash gjatë ditëve të punës në projekt, mirë po edhe po ju dëshirojmë një vit të mbash e shumë të sukses shumë pashtu. Faleminderit edhe juve gjithashtu.